Mi kthejmë në studio dhe diskutojmë një çështje me shumë rëndësi në fakt për shqiptarët në rajon, për pozitën e tyre në rajon, në kryesisht në Serbia, dhe ku kemi një lajmë të mirë, zoti Shaip Kamberi, është zgjedhur deputet për mes votimit të shtyrë disa herë në zonën e Trnovcit, por për më shumë do të lidhemi drejt për drejt me të. Zoti Kamberi, mirëmëngjes, faleminderit për kohën. Mirëmëngjes, përshëndetje nga Trnovi. Siç e thash, ka qenë një proces i shtyrë 4 ose 5 herë në Trnovc, më korrigjoni nëse nuk jam i sakt. Çfarë ka ndodhur më konkretisht nga ana procedurale dhe si u mbrit deri në zgjedhjen tuaj? Po, në fakt 5 herë janë përsëritur zgjedhjet për shkak se ne ishim në garë të drejtë për drejtë me Partinë Socialiste të Serbisë të Ivicës Dačićit, e cila në këtë rast ka humbur një mandat. Prandaj edhe ishte një betejë cilën në vazhdimësi e bënë me ta, sepse ata sinonin që mandatin e 30 ditëve të vetën ta fitojnë në Trnovc, në një vend etnikisht të pastër shqiptar, ku nuk kanë elektorat, ku nuk kanë mbajtur as fushat, dhe ku me procedura administrative, me anulim zgjedhjeve tentuan që në fakt ta zhgëllejnë elektoratin e Trnovcit për mos për u paraqitur zgjedhje. Neve në duheshin 610 vota, që nuk ishte një numër i vogël i votash, për faktin se shumë zgjedhës janë zgjedhje në diasporë, por me gjithat ne kemi arritur 90% të atyre që ishin në Trnovc, që jetojnë në Trnovc, të aktualisht, të animojmë dhe të dalin në fund të japin votën për të fituar me atë mandat. Zotë Kamberi, ne ju urojmë që është dhe vërteta për këtë fitore të uajen, 698 vota që kanë sjellë të fitore nga 711 votues. Qëfar ju shtiu, mund themi qytetarë që të mobilizohen në këtë numër për t'ju dhënë këtë fitore dhe për t'ju siguruar atë që ju e quani ulësia në parlamentin serb? Po, në fakt këtu në Lugin Preshevës, të kanë ekzistuar me kohë këti koncepte politike, a i bojkotit të zgjedhjeve parlamentare, dhe këti i pjesëmarjes të cilë ne si parti e kemi trasuar që nga vitet e 90-ta. Dhe gjithmonë, kur zgjedhjet parlamentare mbahen pas zgjedhjeve lokale, pak është më vështirë të bindesh elektoratin për të dalë. Mirë po, dhe ishte kjo lufta që tash me Partinë Socialiste të Ivicës Dačićit, trashëgimtarit e Miloševićit, e cila duket në ziti më në fund njerëzit që të dalin dhe t'japi votën njërë më masive për të mos lejuar partinë e Miloševićit të Dačićit në fakt të marë vota dhe të kurorëzoje edhe një deputetet në të plonë. Përko, Zotë Kamberi, kjo nuk është përfaqësimi më i mirë që kemi patur ndonjëherë në parlamentin e Serbisë, kemi parë që kur shqiptarët bashkunojnë, kemi mbritur edhe në 3 apo 4 mandate parlamentare. Si është përvajsimi aktual në parlamentin serb? Mësë shumë ti ne kemi pasur 3 mandate për bërje në legislacionit të kaluar, kur kemi qenë bashkë. Mirë po kësa i radhe janë disa element tjerë që kanë ndikuar edhe në ullje në numërit të përvajsimit, jo vetëm tonin, por edhe gjithë partive. Ne tash kemi një mandat deputeti, por 2020 në Serbi nuk ka marrë pjesë opozita. Dalja ka qenë më e vogël dhe kjo e ulët pragun natyror të votave që duhen për një deputet nga lista partisëve. Në vitin 2020 deputeti jonë ka kaluar me rreth 9.000 vota, kurse tash i ndashur mbi 14.000 vota, 14.100 vota për të kaluar. Por keni qenë dhe unik në atë vit? Edhe kemi qenë unik, por në lista tjetër, cila ka kaluar ndaras nga ne, ka marrë vetëm 3.000 vota që do të thotë se edhe me ato vota ne nuk do kishim pasur mundësi të kemi mandatin e dytë. Pra, natyrisht që do të ishte shumë mirë, kishim, sepse do të ishte spaku ki mandat më i lehtë për të fituar, të ishim bashkë, por ja, dy koncepte politike që mbretruan në fillim, ai i pragmatizmit me qeverinë Beogradë, cilën e thotë në lista tjetër, dhe ki rezistentës politike në Beogradit, këti po diskriminon shqiptarët ndër vite, koncepti që ishte jini, që na bënd të jemi në të listë.
Zoti Gamberi, një fitore që ç'është e vërtetë nis punën për 4 vite me radh, po ndërkohë shpeshherë kemi dëgjuar që t'i jepni zë problematikave të ndryshme që vuajnë shqiptarët në luginë e Preshevës, duke nisur që nga njëoja e diplomave, integrimi apo diskriminimi që bëhet në struktura shtetërore të punësimit dhe gjithçka tjetër. Do të vijoj sërish puna juaj duke ngritur çështje që ka nevojë për një zë shqiptar në parlamentin serb dhe cilat janë ato problematika që ka nevojë më tepër se kur në këtë moment që në një farë mënyrë adresohen. Po patjetër, tash është edhe përgjegjësia më e madhe për mua që jam do të jemi vetëm i profesor shqiptar, dhe do të gjitha këto tema që ju i përmendët të zhvillimi ekonomik janë ato që janë pjesë një dokumenti strategjik të partive politike të shqiptare të aprovuar më herët, plani shtatësh, cilin Beogradi e kanë nënshkruar, por cilin nuk po e zbaton. Pra janë këto temat kryesore që kanë bënë me përmirësimin e jetës dhe avancimin e standardeve që duhet aplikuar për shqiptarët, mund tjetë të përdorimi zyrtar dhe i liri gjuhës, por përdorimi zyrtar dhe i liri simboleve kombëtare, e cile problematik për në shkakton të lashët më, sepse kur vendoset simboli kombëtar, qofë në datesin e këshillit kombëtar, qofë në zirat e partive, kudhecit e partive, kryetari këshillit kombëtar, dënohen nga gjikatat tërve. Dhe janë disa problematika që duhet atë tjetër zitur dhe mbajtur në aktualitet. Ne shpresojmë që tash konotacioni geopolitik po ndryshon për Beogradin. Dhe Beogradin do duhet patjetër pas krijimit qeverisë të marrë drejtimin e përshpejtimit të procesit të integrimit të Bashkimit Evropian, që do të thotë edhe përmbushjen e standardeve dhe respektimin e praktikave të mira dhe legjislacionit të Bashkimit Evropian, që mund të jetë një shans për ne. Ndërkohë, zoti Kamberi, se përket ligjërimit Shqip në parlamentin serb, kemi parë shumë video që kanë bërë edhe xhiron e viralitetit në rrjetet sociale. Keni patur presione ose intimidim në punën tuaj si deputet në parlamentin serb, edhe pse ushtroni një drejtë themeltare për të folur gjuhën antare? Po jo të drejtë për drejtë, por tërthorazi po, mediat kontroluara nga presidenti Vučić, nga partia shtetë të ti, gjithmonë në vazhdimësi, pas çdo paraqitje time, pas çdo fjalimi në Beograd, ata kanë paraqitur personalitetin tim në mënyrë negative. Këto ishin ato presione që janë bërë dhe disa ndryshime, mandej për shkak fjalimit tim në gjuhën shqipe të rregullore së punës, kanë futur një përkthis, ma tash ti mund të flasësh shqip, por zëri i deputetit nuk dëgjohet, vetëm zëri i përkthisit, që e kanë mështirësuar të problemet. Ndërkohë, zoti Kamberi, dhe një pyetje të fundit, është diskutuar shumë për Open Balkan, projektin pra Ballkani i hapur, nëse e themi Shqip, çfarë mendimi kanë shqiptarët e Luginës për këtë projekt? E kam thënë shumë herë në parim, neve sigurisht që na intereson që ngritja e raporteve mes Serbisë dhe Kosovës dhe Serbisë dhe Shqipërisë në këtë rast, qoftë edhe përmes iniciativës në Ballkan i hapur të ndodhë, sepse e dim që e ardhmja popujve dhe Ballkani duhet të jetë në bashkëpunim, jo në konfrontim. Ajo që kam thënë po ashtu se duhet që kjo iniciative Ballkanit hapur, cilës shpresojmë të bashkohen gjitha shtetet e Ballkanit, pra gjashtë shtetet, të ndikojnë pozitivisht edhe në një qasje krejtësisht tjetër të Serbisë ndaj Luginës e Preshevës. Pra, në përshpresojmë që kjo iniciativë, iniciativa tjetër që për neve po ashtu është të rëndësi, bisedimet Kosovë-Serbinë në Bruxelles, të përfshi Luginën e Preshevës si temë që përfundimisht të jepet një zgjidhje kras asaj mërveshës eventuale finale me Kosovën, të jepet një zgjidhje edhe për avancimin e të drejtëve të shqiptarëve në Luginë e Preshevës. Zotë Gamberi, ju falenderojmë shumë për kohën dhe detyrë të mbarë në funksionin tuaj. Faleminderit, ishte kënaqësi.